Për ndërë të epopesë të ushtëri shqirimtare të Kosovës dhe për të kujtuar dhe ndëruar sakrificën e familjes jashari, në rrete sociali ka shkruar dhe Mimli Krasnici, kuretari partiz demokratike të Kosovës. A i ndërë të tjera në shkrymin e ti të të heroizmi dhe sakrifica e familjes jashari më shiron shpirtin e një kombi e të te për liri. Si pas ti, në këto data, fjalë që ndrej sakrific gudzime e krenari morën kuptimin e vërtet duke u përbashkuar në një vend në një familje dhe në një mbjemër. Por kryetarin e LDK-s Ljumira Abdijiku, datat 5, 6 dhe 7 marsit vitit 1998, shënojnë gjarjen më kulminantë në luftën e Kosovës për liri e qlerim. Derisa kreu i jalanëtës për rëndërin e Kosovës, Ramush Haradinaj me bashkëpuntor kanë bërë homajnë në kompleksin memorial Adem Jashari, po në prekaz në 26 vjetorin e apo 5 uqikës, Haradinaj tha se akti heroik i familjes Jashari dhe komandantit Adem Jashari e përforcoj dhe rezistence në popullit Kosovës. Në komunën e Skonderajt ka pasur njësër aktiviteteve, njësë anë solemë në pashtu mbajt edhe në kuvendin komunal të kësaj komune. Në fjali...